Ishin drejt për drejtë me Komisionin e Veprimtarive prodhuese, vjojnë diskutimet aty, ne tashmë do diskutojmë në lidhje me ecurinë e sektorit me fason që ka qenë ndërm goditurit në periudhën kur u vlerësua euro në raport me lekun në tregun e brendshëm, sepse në tregje ndërkombëtare euro performon mjaft mirë, sidomos përballë dollarit, por edhe përballë monedhave të tjera. Do diskutojmë me zotin Edvin Prençe, kryetari i Shoqatës për Eksport Albania. Zoti Prençe, mirë se erdhët. Mirësugjeta. Ta nisim me një bilancë të 2024-s, meqense mund ta bëjmë tash sidomos për gjysmën e parë të vitit, si ka qenë ecuria. Eksportet përgjithsisht në total kanë qenë rënje, por për fasonet. Patjetër, atëherë po të shohim statistikat ose të dhënat shqiptare, të cilat ndoshta nuk pasqyrojnë më së miri atë çfarë po ndodh, u mund ta quaj që janë të dhëna të një lufte që ka ndodhur. Parimisht përse takon të gjithë eksportuesve. Dhe pa tjetër që sektori jonë i manufakturi veshëve të këpucës është më i goditurin, pasi përbën rrët 20% të eksporteve me dhe në Albania. Pra, për të kuptuar dhe publiku në rrasë në 100 produkte që dalin nga Shqipëria të prodhojnë në Shqipëri, 20 janë pikrish, 20 janë veshë dhe këpucë. Veshë dhe këpucë. Dhe si e tilë, automatikisht duke pasu një rrënjë në kaqë drastike të themit të dhënave të përqindjes të eksporteve, përkthehet edhe në humbje të vendeve të punës, sigurisht. Përkthehet në humbje dhe të mbyllet të aktivitetit ekonomik të disa bizneseve. Dhe kthehet në problem social. Dhe patjetër, edhe impakti më kryesor është impakti social. Pra, ai që është mësuar të themi të bëj biznes, në një farë mënyrë e gjen një zgjidhje sigurisht të bëjë një aktivitet tjetër ekonomik. Por për këta njerëz, sidomos në zonat më rurale të Shqipërisë, duke filluar nga Tropoja, Hasi, duke arritur deri në Gjirokastër, në Gramsh, pra në zona të thella rurale ku nuk ka aktivitet tjetër ekonomik, me besoni që situata është tepër kritike. A që më tepër që punësojnë gra dhe vajza që e kanë vështirë të kenë alternativat? Për të kuptuar, sektori në 95% të saj është të drejtuar, e menaxhuar, e punojësit janë të përbërë nga gratë. Gratë të cilët është, të themi, është figura kryesore e sektorit, por nga ana tjetër është edhe figura më vulnerabël, përse të konë dhe punësimit, pasi nuk mund të bëjt çfarë do lloj pune, ashtu si shamencohet nga disa institucione, por në shumicën e rasteve janë edhe gra që kanë filluar, kanë fituar, të themi, një eksperiencë shumë vjeçare në këtë sektor dhe është një vlerë e humbur në rast se këto vende pune mbyllen, por nga ana tjetër detyrojmë të njerëz që janë të mësuar në këtë aktivitet ekonomik të punojnë, të drejtohen ose më mirë të themi të orientohen drejt emigrimit, pasi nuk e shohin veten në asnjë lloj tjetër aktiviteti, turizmi që na amencohet nga ana tjetër, por nuk besoj që kemi një turizëm të gjithë vitin. Sigurisht është një periudhë shumë e shkurtër. Ende sezona. Dhe nga ana tjetër akoma më keqja është papunësia, pagesa e papunësisë është në një nivel rreth 13 mijë lekë të reja, e cila më thoni ju se minimumi etik i prolongaritur sepse exact. Nuk është zyrtar. Pra, fokusi edhe kjo ndoshta është më interesant ja. Ne si profesorë të biznesit preokupohemi më shumë për pjesën impaktin social të këtyre njerëzve sepse për ne janë pjesa më e rëndësishme, bërthama e aktivitetit tonë ekonomik. Dhe në fund të ditës janë edhe si njerëz të familjes tanë. Dhe të mbyllësh një aktivitet për këta njerëz është realisht është dramatike. Ka një bilanc zoti Prençe sa deri tani sa biznese mund të jenë mbyllur, sa punonjës mund të jenë shkurtuar? Atëherë bilanci të themi nuk fillon që në fillim të vitit 2024. Sigurisht nuk është në fillim, është që kur filloi periudha e zhvlerësimit. Kemi pasur që në vitin të themi në rreth shtator-tetor 2023-shit dhe për të dhe kësaj dhe periudhën deri në gusht që po flasim ne tashmë, paka shumë është pothuajse një vit. Ne kemi qenë për të kuptuar kemi qenë rreth 75.000 të punësuar më përpara dhe ishim këtu që ndoshta edhe me ju kemi folur që kemi pasur nevojë edhe për të punësuar pra punë nga vendet e treta. Në rreth 20.000, pra për të shpjeguar se sa kërkesa dhe se sa efort potenciali ishte i aktivitetit ton. Sot ne që flasim ka rreth 12.000 vende pune të mbyllura, ose më mirë të themi 12.000 njerëz që për fat të keq kanë dalur në mes të rrugës, dhe këtu përfshim aktivitete ekonomike të mbyllura plotësisht, përfshim aktivitete ekonomike të cilat kanë mbyllur disa linja prodhuese për të reduktuar të themi në nivelin e punojësve dhe për të reduktuar sadopak kostot për të mbajtur për të munduar për të mbajtur gjallë të themi gjithë zinxhirin prodhues të aktivitetit të tyre dhe besoj duke pasur parasysh që ne kemi qenë mbi 740 biznese të sektorit, flasim kemi qenë para krizës së 2023-shit, mendoj që të paktën në 100-120 biznese, mos edhe më shumë, janë prekur me mbyllje
ose me reduktim të vendeve të punës. Aktualisht, duket se euro është stabilizuar në raport me lekun, por është stabilizuar pra niveleve më të ulta historike, madje ka zbritur edhe poshtë 100 lekve. Sa konkurues jeni me çmimet aktuale, duke gjithmonë duke bërë për llogaritjen nga euro në nga lek në euro, pastaj sepse ju shisni në euro dhe duhet të merrni më tepër euro për ta kompensuar 1 apo 100 lek. Atëherë marshi që meqenëse jemi edhe në një televizion të them ekonomik, që primarin e ka ekonomikun. Aty jemi. Marshi fitimit të një ndërmarrje të një biznesi, dim të gjithë që është në rreth 30%. Aktiviteti jonë ekonomik zhvillohet me kontrata të fiksuara me klientët 1 ose 2 vjeçare. Pra, po flasim për çmime të fiksuara të prodhimit për 1 ose 2 vjet. Dhe një biznes plan i mirëfillt parashikon bëhet në farë mënyre duke pasur parasysh një luhatje maksimale 10%. Ne kemi një trend që të gjithë e dimë ulës të kursit të këmbimit në rreth 16%. Vetëm kosto nga euro është vërtet. Vetëm kosto nga euro. Shtojmë kësaj dhe kostot e paparashikuara të rritjes së pagës minimale. Flas të paparashikuara sepse një gjë është të mendohet, të publikohet, dhe bizneset të jepet kohë të organizohen, dhe të ndërhyjnë në biznes planet e tyre, një gjë tjetër është të bëhet sot në thojza për nesër, rritja pagës minimale. Në kohë kontratat janë afatgjata. Kontratat janë afatgjata, dhe kjo ka pasur edhe ndikimin e saj. Pra, për te 16%, shtojmë të paktën edhe një 10%, 7-8%, po edhe 10% mund ta vetëm nga paga minimale? Vetëm nga paga nga të gjithë luatit, sepse, shiko, kur flasim për paga minimale, ne duhet të logarisim që ka një rritje graduale të gjitha pagave. Atëherë, nëse ai që nuk ka një njohuri fare të sektorit dhe të është i detyrueshëm të paguhet me 35.200 lek neto, ose 40.000 lek bruto, aktual, automatikisht do fillosh të ngresh edhe shkallët e tjera. Pra është një rritje edhe më shumë kontribute tek skemës. Pra është një rritje, është një rritje e detyrueshme dhe patjetër që ka nga ana tjetër edhe fryrja e sigurimit shoqërore për atë të taksimit që bën mbi pagën. Dhe arritëm në 26%. Shtojmë kostet të tjera të transportit, kostën e naftës, kostën e të gjitha gjërat e tjera. Pra, me një matematikë të thjeshtë, sektori është në humbje të thellë. Ka një mungesë të theksuar të likuiditetit, ka një mungesë të theksuar ose më të them të dukshme të humbjes së konkurrueshmërisë së bizneseve shqiptare, të cilat nga ana tjetër patjetër përfitojnë vendet fqinje si Maqedonia dhe Serbia, që janë konkurrentët tan, por edhe po të shkojmë edhe më larg Tunizia, Egjipti, Maroku dhe Shqipëria është janë të pellgui me Zeut edhe mund Shqipëria konkurrojnë. Është shumë e preferueshme për të gjitha brendet europiane, pasi kemi një eksperiencë mbi 30 vjet, sigurisht është eksperjenca, kemi një know-how të themi metodologjinë e punës italiane që është e preferuar në të gjithë botën, gjë që nuk e ka as Serbia as Maqedonia, por nga ana tjetër, po arrim çmime të themi kostot tona si Rumania dhe Bullgaria dhe jemi të pa të themi të pa jo më interesant për sa i takon brendeve të huaja për të prodhuar në Shqipëri. Dhe në lidhje me likuiditetin, dalim tek garancia sovrane. Ne herën e fundit që kemi diskutuar për para periudhës pushimeve, thuaj se nuk ishte përfituar asnjë biznes, dy ishin në proces për të përfituar nga garanci. Sot, si është bilanci? Atëherë, ta themi të qartë, garancia sovrane në vetvete ishte një kërkesë e bërë nga ne në shumë kohë të mëparshme, për të dhënë mundësin këti sektori që të kuptohet dhe nga publiku, që mos të përdori më ose të mos të përdorët metodologjia punës fason, por ky sektor të shkoj drejt manufakturës edhe ciklit të plot. Cikli plot do të thot që në vetvete, në rrasë unë sot, prodhoj qëfar ju ma autorizoni edhe më jebni, duke përdoru lëndën tuaj të prodhimin, duke përdoru modelet tuaja, pra unë shes vetëm hakun e punës. Gjithë çka në të tjetë e mbyllur në Shqipëri. Tjetë e mbyllur në Shqipëri, pra tjetë vetë prodhuesit të krijojë modelet e tij, pa tjetë ndoshtë edhe me brendin tuaj, por ti prodhoj të gjitha manufaktura shqiptare dhe është i vlerë shtuar. Për të bërë këtë gjë, ishte nevojshme dhe duhet, si që ta më pak më para mungesa likuiditetit, të kishte një ndërhyrje nga ana e qeverisë, një lloj garancie që në fund të ditës për ta shpjeguar mirë është një kredi. Nuk është kredi, por është shteti, një shteti dhe garant. Shteti është garant në kolateralin, në rast se qoftë largu, biznesi ka pamundësi për të paguar. Si e tillë, nga ana e qeverisë janë bërë të gjitha ndërhyrjet e nevojshme dhe në një kohë shumë të shpejtë për ta bërë të mundur këtë garanci. Duhet të sqarojmë edhe një gjë tjetër sepse nga të gjitha bankat aktuale në Shqipëri vetëm 6 firmosën që të ishin pjesë për të ishin pjesë sepse e shikonin të pa interes
përsa i takon marzhit të përqindjes për të marrë pjesë. Edhe banka është biznes dhe shikon banka, patjetër, edhe kjo është një handicap tjetër që ndodh vetëm në Shqipëri, e cila nuk ekziston një bank zhvillimi shtetërore. Pra ne pikërisht për të qëllim. Ne është si ne të japim legun ton të ta menaxhojë komshiu. Kur shteti duhet të ketë për detyrë të krijojë një bank shtetërore dhe të menaxhojë këtë lloj fondash. Menaxhojë të gjitha aktivitetet e saj ekonomike. Ne nevojshme marrëveshjet me bankat që disa duan, disa s'duan. Duke qenë në dëshirën e bankave të nivelit të dytë, ka pasur një ngandalësim të aktivizimit të kësaj garancie, e cila duhet fillonte në muajin maj dhe deri në fillim të themi të ose më mirë të themi në fund të korrikut, nuk kishte asnjë lëvizje nga bankat e nivelit të dytë. Aty filluan bankat të nxiteshin pak sepse që edhe presioni i Ministrisë së Financave për thënë ore keni firmosur një kontratë dhe duhet ta respektoni. Dhe aktualisht ne po flasim, jemi janë në hapat e analizës së shumë bizneseve që kanë kërkuar sepse ka një goxha një kërkesë, një nevojë likuiditeti dhe kush është ai biznes që kanë nuk ka nevojë për likuiditet, sigurisht, sepse është vetëm mënyrë për të mundur të investosh, të rritësh gradualisht dhe jemi në situatën që dim që janë 2-3 në finale që e kanë marrë dhe të tjerët janë në analizën e riskut dhe në të gjitha të themi në procedurat burokratike e cila është shumë e nevojshme. Një të dhënë tjetër thjesht për një kuriozitet, kemi pa përmendur emrin e një banke ose më të themi një instituti financiar e cila fal një donatori mbështeti sektorin dhe në rreth 6 muaj edhe me një përqindje shumë më të lartë se sa kjo që flasim, në 6 muaj janë përthithur rreth 2 milion dollar kredi, gjithmonë kredi, nga bizneset e sektorit. A kjo tregon sa nevojë ka dhe sa lartë është kërkesa për likuiditet. Dhe thjesht për ta shpjeguar edhe për televizionistët, kjo garanci sovrane për këtë jo për të mbijetuar, për të marrë kredi për të mbijetuar bizneset, por është e detyrueshme që të përdoren për të blerë lëndët e para dhe për të blerë makineri për automatizimin, e cila automatikisht rrit cilësin dhe produktivitetin e prodhimeve made in Albania. Ndërkohë, në lidhje me një tjetër faktor, dje u zhvillua një konferencë në Tiranë, edhe në vazhdim të mënyrës se si bizneset mund financohen, dhe ishte i pranishëm ministri i ekonomisë zoti Gonxha, i tha përveç garancisë sovrane, janë edhe rreth 70 programe tjera që mbështesin kryesisht bizneset, por synimi është rritja e eksporteve. Ka hapësira tjera ku ju mund drejtoheni për gjetur kredit buta, mbase edhe grante? Këtu është një pikë tjetër shumë delikate. Shqipëria tashmë është bërë, këtë vit është bërë eligible të themi, ose është në fazën që mund të kërkoj të marrë pjesë në projekte të ndryshme europiane dhe të brëndshme të vetat. Por kemi një problematik të madhe para që nuk kemi institucione ose persona që i përpilojnë të projektet. Pra ne nuk dim si të aplikojmë... Parat janë aty, por duhet fitojmë. Nuk dim se si të aplikojmë për të marrë këto projekte. Pra për të qenë pjesë e këtyre projekteve. E dyta, pa tjetër që duhet një zhvillim edhe një kultur mentore në rallë të parë për bizneset, që të kuptojnë që kjo është një drejtim orientim për të mbështetur të këto projekte. Sepse ne po përgatitemi, dëshirojmë të hyjmë në Komitetin Evropian, por më besoni që hyrja në Komitetin Evropian është hapja e disa dyreve që bizneset e huaja ne do na shqyen, e thënë në Shqip. Konkurenca do jetë shumë ashpër. Konkurenca do të jetë shumë ashpër dhe ne aktualisht po evojmë të konkurencë. Pse po thonë? Pa që në ende pjesë. Pa që në ende pjesë. Po evojmë sepse ne respektojmë shumë të themi detyrime që parashikon nga doganat, nga detyrime të tjera, nga shkëmbimi i mallrave me vendet europiane dhe asot aktualisht ne respektojmë detyrimet, por akoma nuk kemi të drejtat që kanë vendet europiane. Dhe kjo është një handicap që ne si sektor kemi kërkuar shumë herë në ministrit për kace, dhe të japë një shembull të thjesht që ta kuptoni. Vendet e treta, Pakistani, Bangladeshi, që janë prodhues të lëndëve të para, sepse ne kemi një handicap tjetër që duhet të blejmë lëndët të para, sepse nuk kemi prodhim të brendshëm. Kemi prodhim vendas. Në rast se ky produkt, lëndë e parë ose produkti mbaruar shkon në Europë, është me taksë zero. Nga se unë, si shtetë shqiptarë, si biznes shqiptarë, marë lëndën e parë, e si edhe në Shqipëri, e proponoj, e qoj në Itali ose në Gjermani, duhet pagohen taksa minimumi 12%, sepse quhet extra way. Atëre, zotëri, këtu ka një gjë që nuk shkon, sepse është ai rregulli që thotë
Kjo është e imja. Thjesht vjen këtu, përpunohet dhe del jashtë prapë. Pra, dhe kjo ka nevojë për ndërhyrjen e shtetit, për të kuptuar orë çfarë nevoje ka sektori, ku mund të qëndrohet, sepse në shumë raste, më besoni, nuk ka nevojë për ndërhyrje monetare, për ndërhyrje ekonomike. Ka ndërvojë ndryshime, ka nevojë për politika e zhvillimi, për ndërhyrje legjore, pra pa një vlerë ekonomike ose një që të rëndojë në arkën e shtetit, por një mënyrë që t'i japi një të them një oksigjen, t'i japi frymëmarrje bizneseve aty ku ka nevojë. Kjo që ndodh këne, ndodh në të gjithë sektorët e tjerë. Keni bërë kërkesa? Kërkesat kemi bërë të shumta, por problematika kryesore këtu këne, në institucionet përgjegjëse, është që ka njerëz ekspert, po ekspert të shumë fushave. Ose më mirë të themi, ka ekspert të shumë gjërave dhe të asnjë gjëje. Dhe si e tillë, në momentin që unë ashtu siç po ja shpjegoj ju, jo shpjegoj edhe atyre njerëzve, po thotë e shikon një rrugë shumë të largët dhe shumë të grumikuar dhe thotë jo, nuk po thotë do të presim të vitë 2030. Më falë zotëri, biznesi shqiptar do të presi 2030 që të ketë mundësin e të drejtave që i takojnë që sot, është shmenduri. Si dieta do mbjetoj deri në 2030. Dhe duke qenë e tillë, sektori sot ndodhet në një krizë të thellë dhe pikrisht kjo është një nga efektet e tjera të humbjes së konkurrencëshmërisë tonë. Sepse një biznes sot me atë kosto që ju keni sot, unë marr shkoj në Bullgari, marr shkoj në Rumani, nuk më ndalon njëri asnjëri në kufi sepse është e hapur. Sigurisht. Dhe nuk kam nevojë të paguaj as taksa, asgjë. E vetme gjë që ne na afron ose ne na bën më kompetitiv është pikërisht kjo. Heqja këtyre barrierave që duhet të jetë domosdoshme dhe mund të bëhet në mënyrë patjetër ka punë, nuk bëhet sot për nesër, po nuk u fillua ajo punë, asnjëherë nuk do mbaroj. Iran, dhe nga ana tjetër jep një hapësirë të paktën bizneseve të jenë më kompetitiv dhe të konkurrueshëm. Ne kemi aftësinë, kemi know-how-in, 30 vjet zotëri. Ne po arrim në brezin e dytë të trashëgimisë të këtyre aktiviteteve. Çfarë na mungon? Personeli është i më si kualifikuar. Aftësitë e biznesit edhe ka treguar koha e ka treguar. E tërmetit Covidi tashmë edhe kjo që ne biznesi është goxha të themi goxha i shkathët ose të themi manovrues për të mbijetuar. Atë çfarë duhet? Ndërhyrje që në shumicën e rasteve çu thash? Nuk ka nevojë as ndërhyrje ekonomike, por thjesht në kokën e këtyre njerëzve që janë përgjegjës dhe paguar nga taksat tona për të bërë më të mirë. Dhe shtojnë edhe tjetrën që çdo benefit që ka biznesi në fund të ditës është benefit edhe për shtetin. Patjetër. Sepse paguan taksat dhe dua apo s'dua unë shteti është ortak i çdo biznesi shqiptar i detyrueshëm. Atëherë si e till, edhe shteti duhet të urojë mirëqenien dhe shëndetin e shëndetshëm të një aktiviteti, se në fund të ditës vjen taksat, sigurimet dhe shumë gjëra të tjera. Zoti Prenqe, për të qenë edhe më optimist dhe për të folur për mundësitë e reja së fundmi, është zhvilluar një panajir në Madrid pikërisht për veshjet dhe këpucët. Patët sukses? Patjetër, suksesi pati sukses. Unë them përdoj ndoshtë një shprehje popullore që nusja vajza e re po nuk doli, po, nuk qen burr. Dhe si e tillë. Duhet parë. Dhe si e tillë patjetër edhe aktivitetet të tilla ku ne ekspozojmë materialet prodhuese dhe aty ishin katër biznese të sektorit, të cilat bëjnë ciklin e plot që folën pak përpara. Po. Dhe kjo është aftësia dhe mundësia e mirë. Nga ana tjetër, patjetër që duhet të themi edhe këtë që ka një mbështetje nga ana e AIDES, Agjencia Kombëtare e Zhvillimit. Zhvillimit të investimeve. Të investimeve, e cila sponsorizoi, të them ose më suportoi në pjesën ekonomike. Dhe patjetër që pati sukses, bizneset krijuan kontakte e para, fillestare, dhe paktën edhe u njohëm, sepse më besonin në shumë vende të botës dhe të Europës, të marrim Anglinë, që është një treg tjetër që ne nuk e kemi prekur fare. Prandaj janë të rëndësishëm panaj. Marrim edhe Spanjë, por sidomos ti më marrësh shembull në Anglisë, ne na dinë vetëm si eksportues të emigrimit, të njerëzve që emigrojnë, dhe nuk e kuptojnë dhe nuk e dinë që realisht në Shqipëri ekzistojnë firma që prodhojnë për brende të njohura ndërkombëtare, përse të takon veshjet dhe këpucës. Dhe kjo është një nga hapat më kërësor, promovimi në panajire, për te suksesit në vetvete, por në fund të ditës duhet kuptojmë një gjë që luftrat në të gjithë botën ka hi mbaruar koha e luftrave me armë. Sigurisht. Luftrat janë luftrat ekonomike. Tregu, të themi shteti, matet me forcën saj eksportuese. Ne sot kemi një risk shumë të madhë, një rrezik shumë të madhë, dhe po ndodhë. Dhe është. Thellohet deficiti. Po thellohet deficiti dhe ne po rikthehemi në vitin 92, që nuk kemi qenë totalisht jo eksportues, pa prodhim dhe çdo gjë të importuar. Mund të jetojë një shtet në mënyrë të tillë? Pra, ne në fund të ditës po hajmë bishtin ton, po xhirojmë në vetvete. Dhe si tillë prandaj duhet të një strategji reale dhe efektive për eksportet, për të gjithë sektorët eksportues, nuk flasim për sektorin ton,
për të gjithë sektorët eksportues, të cilët janë shumë të rëndësishëm për të mbajtur ekonominë gjallë. Dhe prindë në lidhje me ciklin e mbyllur që ne folëm pak më parë, ka kompani që po drejtohen drejt këtij cikli që kam shtypjen do të jetë ardhmja edhe për shkak të problemeve që ne po flasim. Atë, në thjesht për ta saktësuar, cikli i mbyllur do thotë që jep prodhues edhe i lëndës së parë. Gjë që për fat të keq kemi. Kam shtypjen është më e vështirë kjo. Më e vështirë. Ne ajo çfarë kërkojmë, sepse është faza tjetër. Pra, do të thotë mbjellim pambuk, kam shtypjen? Jo, nuk do të thotë të mbjellim pambuk, sepse edhe vendet prodhuese, ju jap një kuriozitet në Pakistan për shkak që është një vend prodhues i pambukut. Dhe ka, domthonë, ka një hapësirë të frikshme, dhe në fund të ditës kur unë flas me prodhuesit e shitit që shesin copat dhe prodhojnë vet, thotë ne blejmë thotë në bursë. Pra nuk do të thotë gjë që ti në vendin patjetër që është një optik që mund bëhet dhe mbështetet edhe bujqësinë në këtë rast, por nuk është limituese të themi. Dhe kjo është cikli i mbyllur. Ajo çfarë ne duhet të bëjmë dhe duhet të kalojmë në këtë fazë është cikli plot. Pra, sektori sot, siç ju thash, prodhon atë çfarë ju dëshironi me materialet e juaja, të kalojnë në fazën tjetër, të cilën të jetë vetë blerësi i copave, të jetë vetë pse jo edhe krijues i modeleve të reja, të bëjë testimin e materialeve të lëndëve të para dhe testim të produktit final, dhe pastaj mund ta shesi o me brendin e tij ose edhe me brende të tjera, ashtu siç ndodh në gjithë botën. Dhe kjo është vlera shtuar, e cila të jep hapësirën të themi, që edhe këto rreziqe të brendshme të kuadrit të kursit të ndimit, do të thotë rritjes së energjisë elektrike, të shumë gjëra të tjera të paparashikueshme për biznesin, të ketë hapësirën të mund t'i shkarkoj tek klienti final. Por në limitin që jemi sot, në nivelin që jemi sot, siç u thash, në kontratat fiksuara, çmimet të fiksuara, nuk ke çfarë me të themi rinegocion me klientin sepse thotë, "Mu kam bërë projektin tim." Sepse ka dhe drejtë. Sigurisht. Problemet e jutuja të brendshme është halli jotë, është halli jotë, nuk është halli im. Dhe kjo është faza që ne po kalojmë, kam mbi 30% të bizneseve të cilat aktualisht e bëjnë ciklin e plot, dhe ku them 30%, llogaritën rreth 120-130 biznese, e cila nuk është një shifër e lartë, por nuk është asnjë shifër ulur. Si start është mjaft. Është 130 biznese të cilat nuk janë mbështetur as edhe një cent, nuk janë mbështetur pra në asnjë rresht, të themi, me efekte ligjore, pra kanë dalur vet. Ju mendoni se të ketë këto incentivime, siç folëm bashkërisht, se çfarë, se sa biznese mund të orientohen dhe duhet të orientohen për të mbijetuar edhe për të kaluar në fazën e detyrueshme të ciklit të plot dhe të produktit made in Albania. Dhe për ta mbyllur 2024 si e parashikoni? Unë mendoj që 2024 patjetër është një vit që do të shkojë në këtë situatë që jemi, pra në një situatë vit do të jetë sfidë. Edhe ky vit do jetë një vit sfide, ose ne themi një vit mbijetese, por mendoj edhe muajt e parë të 2025-s po njëjta gjë. Shpresojmë që me ardhjen e pranverës së 2025-s të pandë të ketë mundësi hapje e të gjithë tregut ndërkombëtar dhe të rifillimit të punës, sepse kjo është problematik tjetër ka rënë në fuqia e blerjes në Europë. Po. Dhe si e tjilë, automatikisht ndikon edhe tek ne. Pra humbje konkurrueshmëris, rënja kërkesës, pra fuqia blerëse në Europë ka rënë shumë, e bën të tjilë. Dhe shpresojmë të një rimarje të gjithë situatës në 2025-ën, jo vetëm për ne, për të gjithë sektorët eksportues, por edhe ato prodhues vendas të cilët po vuajnë si ne efektin e kursit komplimit. Zoti Prem, falenderoj që ishit në studio dhe të shpresojmë që kjo periudhë kaloj sa më shpejt. Faleminderit dhe suksese të mëtejshme. Faleminderit.